Produksioni ka dhënë banorëve një sfidë. Ata duhet të mbanin me duart lart kutit me topa, që të mos binin poshtë. Në këtë sfidë morën pjesë Romeo, Francesca, Eriola, Çimi, Heidi dhe Meritoni. Juldeta është përpjekur që vazhdimisht i bezdis banorët për të krijuar situata komike, duke afruar vajzave, insekte për t'i trembur, apo duke gudulisur Meritonin. Ekla, e cila po tenton të ta mbante larg nga banorët, ka tentuar t'i ul pantallonat Julit. Aktori, për t'i plotësuar dëshirën për humor, i ka ulur vet duke i thënë: "Ja, o Ekla." Në orët e para të mëngjesit, Graciano, Eriola, Francesca, Çimi dhe Juli kanë analizuar lojën e disa prej banorëve të shtëpisë Big Brother VIP 3. Një prej tyre ka qenë Meritoni dhe më pas është komentuar dhe Elisa, e cila nuk është më pjesë e garës. Juli shprehet se nëse Elisa nuk do ishte lidhur me Meritoni dhe do të vazhdonte të luante njësoj sikur në fillim të formatit, ajo jo vetëm që do ishte pjesë e garës, por aktoria e Glaceno do të ishte jashtë shtëpisë. Po të mos lidhi Elisa, po të vazhdon të matë logjikën e fillimit, sot Ekla do të ishte jashtë, do të kishte dalë me kohë, shprehet Juli.